Mirëmbrëma. Arrestimi i pritshëm Ervin Salianit, reagimet e kolegëve të tij në politikë dhe zhurma e pashmangshme e mediave që në rastin më të mirë gjetën pak punë dje sot dhe nesër nuk sfumon thelbin e debatit. Duke respektuar vendimin e gjykatës apelit që e la atë në burg për shpive për sa i përket rastit Bavale, thelbi i debatit është liria e shprehjes, nuk do të thotë që gënjeshtra nuk duhet ndërshkohet. Dhe në këtë kohë kur fake news-i është mod, kjo situatë e re e krijuar sot vë në pozitë vështirë jo vetëm ata që gënjejnë dhe shpifin, por dhe ata që ndoshta dhe padashje i shpërndajnë. Dhe pikërisht në kohën kur një tjetër debat është përfshirë nga zhurma, fake news dhe të pavërteta, ajsa dhe profesorë të nderuar dhe të respektuar kanë filluar të besojnë dhe të shqetësojnë se po shkelet pushtetuta, se po shiten territore të reja të vendit tek shteti i ri ende i pakrijuar Sovran Bektashi. Baba Mondi është kthyer në një mostër në kryespionin e Mosadit, Edi Rama në Ahmedzogun e dikurshëm, që shiti Shënaumin, pushtetutën e kanë kthyer tashmë në imagjinatën e tyre në një letër higjienike dhe tjera fakte si këto. Në fakt, për çfarë bëhet fjalë për një kërkesë të bërë nga kryegjyshata, një sekti fetare atyre të Bektashive, të cilën kërkojnë t'i kthehet një parë dinjiteti të munguar edhe nga shteti që i strehon për një shekull. Kryeministri Rama foli një ditë më parë nga New Yorku dhe tha se vendimi është i pakthyeshëm dhe se do të hajë kohë konsultash publike dhe ligjore. Por si do të bëhet kjo? Do ndryshohet pushtetuta, por apo shkelet ajo realisht? Konsultim publik do të thotë referendum, por nga ana tjetër, a mund të lihet kjo thjesht në dorë qeverisë apo ekspertiza duhet jetë më e gjerë dhe e bazuar edhe në precedent të tjerë? Cilët janë këta precedent? Nëse ekzistojnë, po këto do të flasim sot. Sigla. Mi se vini në Real Story, ku do të rikthehemi sërish kësaj çështje për ta diskutuar pak më me qetësi pasi zhurmën po e lëm çështjes së Saljani. Do dua të përshëndes të ftuarit e emisionit Real në dy sot, do të nis nga që vjen për herë të parë, pastor Ylli Doçi, po e prezantoj kështu më mbrëmë pastor. Faleminderit. Po njëkohësisht doktor i antropologjisë sociale, një nga pasionet e mia amatoreske, po do të pyes më vonë pas emisionit, pasi një fuqë cilën e temi e adhurojnë distancë. Ndërkohë kam ftuar një mikun tim të vjetër, i cili ka pasur shumë funksione në karrierën e tij, është ekspert i çështjeve të sigurisë, ka qenë këshilltar për çështjet e sigurisë kombëtare të disa presidentëve të Republikës, por pa kush e mban mend unë po, që ka qenë kryetar i komitetit të kulteve në kohën e qeverisë Nano, zoti Ilir Kulla. Ëh? 20 vjet. 20 e ca vjet, po mbrëmë Kulla, faleminderit që më mua sot. Besoj që je personi adapt për të folur për këtë çështje pasi e shikon çështjen në shumë dimensione. Po do doja ta pyesja profesor Yllin atko një jemi domosdoshmë. Profesor Yllin sepse ka atë dimensionin edhe shpirtëror edhe si që ushtron edhe rolin e pastorit. Këtu ka pasur shumë debate dhe me thënë vërtetën të nxitura kryesisht nga reagimi i krerëve të komunitetit musliman shqiptar, që kanë folur për përçarje, për rrezikim të harmonisë fetare, për rrezikim të sigurisë kombëtare. Shumë disa pastor të tjerë, zoti Pano e ka quajtur atentatin e kushtetutës, rrezik etj. E kam ndjekur në intervista zotin Pano, pra ka pasur reagime të ndryshme. Do të ketë qenë sot, nuk. Jo, unë duke e kam parë dje në intervistë, dje drejt kam parë një edicion. Ideja është pra ka pasur ende që ka qenë duke menuar dhe pastaj ka zgjedh se cilin pozitë. Ju si e shikoni këtë, sepse realisht Bektashi, unë jam gjithë Bektashi vetë, unë nuk jam njëri dhe aqë pajësor, po temi Bektashi të jam shumë pajësor nga natyra dhe të paktën në disa sinjale kam që ata janë të shqetsuar nga presioni që po i kryohet nga kjo situatë. Unë jam i befasuar me reagimet e shqetsuara, më befason sepse mendova që komuniteti musliman do jeti lumtur që një prej komuniteteve të afërta me të merr një status të respektueshëm të një. Ata thonë mbas kërkesës një lloj statusi i ngjashëm me nunciaturën apostolike apo me statusin që Ahmedzogu ia dha atyre në 1929. Po. Pra, për mua nuk kishte ndonjë befasi të madhe në atë që tha kryeministri, propozimin e kryeministrit, sepse në fakt është veçantia kryesore e bektashizmit në Shqipëri është që qendrën ndërkombëtare e ka në Shqipëri. Unë e kam thënë herë tjetër sepse mendoj që ky është thelbi i keqkuptimit edhe i befasis për mua me reagime negative. Të gjithë komunitetet fetare në Shqipëri nuk janë shpik nga shqiptarët, nuk i kemi shpikur ne. Ne jemi pjesë e një lëvizje botërore në të gjitha format që ka marrë ajo. Në formën ungjillore për shembull, ke ungjillor në gjithë botën, në formën katolike ke
katolik në gjithë botën, në ato ortodokse ke në shumë vendet botës, në formën myslimane në shumë vendet botës, dhe në formën bektashie ke shumë besimtar në vendet ndryshme të botës. Por është? Veçantia është që kjo fe botërore, e madhe e vogël nuk ka shumë rëndësi, e ka qendrën e saj botërore në Shqipëri. Kjo është për të gëzuar ne si shqiptar. Unë jam i krishterë dhe unë nuk jam interesuar me formu në i shtetë musliman. Më kupton, nuk kam në interes as personal, as si besimtar. Por mu më duket e përshtatshme për një besim që ka një rol ndërkombëtar dhe ka qendrën e vetë këtu të evidentohet të... Se mu, një nga, në po që u flisit, mua më kujtua... Më kujtua një rast kur jam qenë në Deli, në Indi, në qendër të Delit, është kompleksi shumë i madh, bilet indianët e quhen misteriozi Bahait, cili ti nuk e afrohesh dot. Pra, do të thënë, ka një lloj temi, nuk është sovereniteti, po një lloj... E ke në Haifa. Pa, është në Haifa, në Izrael, e ke një kështë madhë. Po, atë qëndra ishte në Deli. Po, kanë shpërndarë. Dhe ishte një entitet cili ti nuk e afrohesh dot. Mu kam qënë edhe në bregun e Fildish, në Yamoussoukro, ku Dioqeza e Shënëmërisë, e Zemrës Mirë, është dhurat nga Vatikani, por me kushtin që ajo të kontrolohet nga urdhri palatinëve, që është një urdhër katolik meshkujsh. Dhe ideja është da ty shkonte policia derte dera, pas derës nuk ishin më sovranitet, nuk futeshin dot, sepse kjo ishte marrë, një marrëvesh është që kishin gjetur me njëri tjetrin. E njëta gjotë i ku shkon në Mek, policia saudite, ke derte këdera, pas derës kanë autoritetet vetare që kanë, dhe nuk e preken dot, pra kanë, si që thatë ju, entitetet vetare, po le temi edhe anunciatura apostolike në Shqipëri, apo... Po, si një ambasade huaj. Po edhe kisha ortodoxe, me thënë vërtetën, kërë për shkope janë Anastas tuaj se ka status diplomatik, kam shtyme edhe targat. Të katër krejrë, të pesta kanë... Na i ka thënë në kohën time, në kohën time, unë kam vendosur që ata të përfajsojë në gjdo pritje zyrtare, në ligjin për protokollin e shtetit këtë aty, 4 krerët e 5, se janë 5 bërësit. Janë pjesë e protokollit shtetëror. Janë pjesë e protokollit shtetëror, kalojnë nga VIP-i, sa herë ata mund të rasin në asistent shdo institucion të shtetit dhe institucionet e shtetit. Janë të detyruar. Po për këtë do flasim se do të shpjegoj pjesën juridike. Mbaroni me... Pra, përmendimin tim nuk është arsye për të shqetsuar, sidomos që nuk janë qartësuar të gjitha detajet e strukturës apo të domethënies, marrëdhënies që do ketë me shtetin shqiptar, por nënkuptohet që nuk ka se si shteti shqiptar të lejoj një entitet të til që tjetë në kundështim me ligjet e veta. Më kupton, kështu që normalisht unë mendoj, nuk është se s'ka precedent të tjerë që një shtet brenda vedes vetë ketë të respektuar një... Ose t'i javi një sovranitet, ashtë më tepër që bëhet fjalë për një teritor tyri, në? Po, ka shembuj. Kështë kuptime që kundërë në atë pikë sa që u përkëthyë e gabim. Në artikullin New York Times fitë për 27 akra, këtu përkëthyë e 7 hektar. Po që janë... Praktikisht janë vetëm 11 hektar. Pra, domethënë, me dashje pa dashje u bë një fake news i madh për te thelbit dhe unë do thoja vetëm gjë, ama unë kam një vërejtje. Ja, domethënë e bëra publikisht. Zotë Rama, kur propozon gjëra të tilla, duhet kuptoj që ka dhe një opinion publik në Shqipëri i cili ti duhet ta sqarosh. Unë mendoj që si ka shkumenia. Zoti, po duhet të shkojmë as në Shqipëri, po ajo që si ka shkumenia është që s'm ka shkumenia edhe mua që myslimanët sunit, për shembull, të nuk e dimë janë myslimanët apo janë vetëm krerët, se pastaj këtu futemi bujari bisedë tjetër. Bujari, unë e njoh bujarin. Edhe unë e njoh bujarin, edhe unë. Bujari është burfisnik. Po. Nuk është puna ai do. Po ishte reagimi i parë që komuniteti musliman shqiptar bën me tonë kaq ashpër. Shumë e befasishme për mua. Ose duhet na thon pse, që ta kuptojmë dhe ne. Unë mendoj që ata e kanë kthyer në një besedë teologjike. Pra, nga këndvështrimi i myslimanëve, bektashizmi është një derivat i tyre. Po këtë e ka zgjidhur kushtetuta jonë. Kushtetuta jonë një 4 besi fetare plus ju që jeni besi e 5 fetare. Dhe ku mbyllet ky argument? Bravo. Këtë desha të them. Në xhami mund trajtohet çfarë dush, por nga pikpamja juridike këtu mbyllet ky argument. Bravo Ilir, këtë desha të them. Pra, këta e shohin nga pikpamja edhe katolikët ortodoksë si u kanë gjetur ju po. Eksakt, eksakt. Këtë desha të them, që kur e shef kanë protestuar, nuk kujtohet që të protestuar. Jo, kanë vënë ata gjëra, po s'ka lidhje domethënë, janë të ndarë, secili është shtëpi. Do të them, po nuk ka për prishit harmonisë fetare. Eksakt. Dhe këtu në fakt është rreziku për mua, sepse nuk është çështja për ta parë nga pikpamja teologjike se ku qëndron bektashizmi në raport me myslimanizmin. Nuk është ky, është ashtu siç e tha Zoti Kulla, kemi një
kuptim shoqëror që tek tash është një komunitet ndryshme. I barabart, është një komunitet më vete dhe i barabart me komunitetin musliman, me komunitete tjera. Kjo barazi e komuniteteve nuk cënohet nga ky propozim, sepse bëhet fjalë për dimensionin botëror si qendër ndërkombëtare e bektashizmit. Kjo është arsyeja pse unë e mbështes. Përndryshe si unë kam qenë kryetari i komunitetit ungjillor, nuk ka se si unë të mbështes ngritjen e një komuniteti mbi të tjerët. Ky është një komunitet që ekziston, dhe thoni me drejtë, është kryegjyshata botërore. Pra, komuniteti kombëtar bektashian, kur u lejuan fet, kështu jemi njohur me këtë dhe pastaj e kemi pranuar si realitet dhe nuk e ka kontestuar njëri. Edhe një herë, komuniteti kombëtar bektashian është i barabart me komunitetin kombëtar ungjillor, me komunitetin kombëtar katolik, në kuptimin e jo të numrave, se nuk i llogarisim numrat, por në kuptimin e statusit. Kurse qendra ndërkombëtare bektashiane është një entitet që u shërben edhe komuniteteve të tjera, edhe këtyre bektashive jashtë. Nëse po këtu po shumë super shumë kuadë dikush mund të thotë, unë e bëra këtë pyetje, por ndoshta ju më jepni më të saktë, sepse ju jeni shumë dimensional edhe në çështjet e sigurisë, temi kombëtare dhe jeni marrë me rreziqet religjioze. Përveç jeni marrë me kultet. Ideja është për shembull ka bektashi, sigurisht shumica bektashive janë në Shqipëri, janë shqiptarë, sepse këtu gjetën prej një shekulli, gati një shekulli kanë gjetur hapësirën e tyre, ku të jetojnë paqe me gjithë tjerët, deri diku edhe me shtetin. Por ka bektashi në Iran, ka bektashi në Irak, ka bektashi në Maqedoni, pa fol për këto, po them ka edhe të tjerë jashtë trevave. Ata tanë çamrin në Greqi, pronat që kanë pas bektashi. Patjetër. Po ke edhe un kam taku edhe në Turkmenistan. Pra domethënë ka. Ideja dikush mund të thotë, a kanë rrezik që këta mund të na vinë këtu dhe të na pritë deri së konse, ne nuk duam baba Mondi, po duam baba Abdulrahmanin nga Nasiria. Pra ka rrezik për sigurinë kombëtare. Basit fetare, ja tash. Ato do rregullohen. Basit fetare në vend janë themelusit e shtetit shqiptar. Ne krerët e basive fetare, i kemi firmosës pavarësisë, parin e kemi kryetar parlamenti, zëvendës kryeministën e parë kemi prift, e me radhë kemi pasur të kryeministër prift në shqiptarët, me robën e prift. Dhe pas 90-s, në qëse do ishte çmendur klerikët, si çmendur politikanët, Shqipëria do ishte ndaj një 20 herë, në qëse të kujtojnë. Dhe gjithë ta njerës, unë kam qu 20 vjetë më pare që vdiqë Papa Vojtila, të kujtojt, unë i mora 4 kredet e bësive fetare dhe kam qenë me babare shatin djes pas, kemi vajtë në Vatikan dhe gjitha të arrinë që qenë këta 4 që rrinë si vetë. Si që dhe pas 104 më pasu përshërit e një ta skenë në Paris më Charlie Hebdo. Po, kur ndodhe Charlie Hebdo e atje. Tani, që të rrim ne të imaginojmë, ne du të zbresim me këm tokë. Cila është historia jonë? Historia jonë, kjo para 90-s, është që ne me dajak, me gur, me zjarë, me burg, ca nga da janë akoma në politikë e tje, i shastisim besimet fetare. Po, një nga një sëtare dhe kemi deputetësot, akoma. I futëm në përburgje, i atë kryegjyshin e vranë brënda aty në atje në kryegjyshat, atë tjetëri në Kristofor Kisin e ndjerë e vranë brënda në manastirë, e këshu me radhë, do më thënë që është një histori e gjatë, si më sërim bëjmë histori. Ta shi pas 90-s, këtu pati dy tentativa për të ngritur një shtrat kushtetues për besimet fetare. Në 94, referendumi kushtetues që tentoj Berisha, ta kalonte, u rëzua. 4 vite më vonë, këshë ndryshuar gjërat. Atere, përsoj, ishte përpjekja... Ishte përpjekja për të zgjidhur me ligjë. Po, me kushtetut, pra që të përzirë e në latu si me kushtetut. Po, po. Tani, vim në 98... Dhe populli e rëzoj. Vim në 98, në sigurisht, ra kushtetuta e 94. Vim në 98. Në 98-ën, ajo kushtetut e cilë o bë mendimin e gjithë faktorëve ndërkombëtare Shqipëri, pikërisht për shkak të ekuilibrave delikatë që ka Shqipëria, edhe nga kjo pikpamje etnike, edhe nga pikpamje fetare, edhe nga pikpamje politike në atë moment, politike për fatë keqë më shumë, të bëj një kushtetut e cila do të reziston të kohës. Dhe u zgjodh forma, që do të bëjë në përmjet marveshjeve të cilat ne i kemi obligim nga në 10 kushtetutës pika 4, me votim popullor kjo kushtetut, në cilën shteti merë përsi për që të zgjidhë mardhënet me basit fetare, në përmjet marveshjeve që njajnë konkordatit të famshëm që ka bërë Vatikani me Italinë.
1929-ës. 1929-ën, në kohën e Mussolinit, dhe pastaj në 1989-ën është rikaluar prapë në qeverinë Kraksi. Pra, se këtu, prandaj ndoshta edhe në kërkesën e kryegjyqtarës përmendet ky krahasimi, pra që t'ja shpjegoj, që t'ja shpjegoj. Pra nuk është se për shkakun po pretendon diçka që nuk është e diskutuar më herë. Jo, t'ja shpjegoj një gjë. Këtu nuk po shkelet kushtetuta, këtu shkelet kushtetuta kur nuk ja jep, se kjo është marrëveshje kushtetuese. Autonominë, bazit fetare, e ka në kushtetut, është shkruar në kushtetut. Dhe tani më lejo të tregoj se unë kam qenë aktori që jam marrë me këtë punë. Në vitin 2002-2005 u kalua njëherë konkordati me Vatikanin, parlamentin, u votua njëherë, kaloi në këshillin e ministrave, dhe në shkurto mars të 2005-s, kur unë isha kryetari kulteve, është votuar në kuvend dhe mori form konkordati i parë që ne bëm me Selinë Shenjtë për aktivitetin e gjithë katolikëve në Shqipëri. Tani, a ka shtet më autonom se Selia Shenjtë? Ska shtet më autonom. Jo, është shtet më i pavarur se Selia Shenjtë ska. Dhe ne marrëdhënien me Selinë Shenjtë i kemi rregulluar me katolikët nëpërmjet kësaj marrëveshje e cila ka formën e ligjit sepse është votuar në kuvend. Ne filluam të përgatisim dhe unë kam qenë partizani që këta të bashkoheshin, se kishin një 300 kisha këta ungjillorët, të bashkoheshin në një organizatë vetme që ja vun Vllazëria Ungjillore Shqiptare Vushi, të merrnin dhe këta statusin e një bashkie tradicionale, një bashkie fetare shqiptare me cilën do të dialogoj, sepse edhe këta janë sot. Edhe këta megjithëse kishin shumë të huaj. Ka 2011-a. Po, megjithëse kishin shumë të huaj, edhe këta kishin qenë ndër kontribuesit e pavarësisë Shqipërisë, motra Qiriazi etj etj, pra ata që kishin ardhur. Po. Tani vim ndryshon qeveria, juve ju kujtohet, në shtator vjen Zoti Berisha, unë jap dorëshën, në dhjetor vjen ai që më zëvendësoi vllai Azemajdarit, dhe kjo linjë vazhdon tamam ashtu siç isha, ka qenë Bujar Leskaj, ministër kulturës. Siç e lam, do vazhdohet me këtë shtratin kushtetues në cilin do bëhen marrëveshjet me tre besime të tjera. Pra, i nisi qeveria nano, konsolidova unë, dhe vazhdoj po, qeveria Berisha. Shumë bon, shumë bon, me nështë 2005, dhe vazhdoj qeveria Berisha. Nga 90-a. U kryua një komision ekspertësh në cilin kam qenë dhe unë si ishë kryetari besime, disa emra publik, jo jurist, e tjerë, u bëm dhe më shumë se shduhet, po u kryu një komision, si pas cilës u ra dhe akord për këto marveshjet, dhe cilat ju quan këto marveshjet kornis, pas ta ju diskutuan detajet të treja bashkive fetare, u firmosën me të parët, me muslimanët, u firmosën me ortodoksët, që me ortodoksët kishe dhe shumë probleme tjerë, për shkak të pronave që duhen këtër, për që ka me gjitha bashkive fetare, edhe me bektashianët. Nga kjo pikpamje, nëse bektashianët, të cilët në marveshjen aktuale që ne kemi, vendosin të quen vetën, jo kryegjyqshata, po urdhri botëror, sovran, i bektashive, si që edhe është, të gjithë botës, si që edhe propozimi është, dhe se linë e kanë atje ku e kanë atje ku rrinë, kjo është e drejta tërsisht e tyre, se si e quajnë ata vetën. Sa ta mund të ndryshojnë dhe tani emrin? Atë është e drejta e tyre, vetëm e gjithë që ne mund të bëjmë, sepse problemi pasaj është kush do menagjoj pronat e tyre në për Shqipëri. Pra, ata këtë gjë mund të... Ata dalin e një të në vetë. Ata këtë gjë mund të bëjnë me ne, mund të bëjnë me Maqedoni, mund të bëjnë me Kosovë, mund të bëjnë me vëndet tjera, cilat i thonë, oke, unë të njoftu në këtë format. Dhe tani, se si i zgjidhim ne atyre, për shumë, problemin e pronave, problemin e energjisë elektrike, problemin e sigurisë, problemin e gjyqeve. Financave. Të financave, po që i kanë dhe bashkitë e tjera fetare, që i kanë katolikët, që i kanë ortodoksët, që i kanë muslimanët e tjerë, kjo pasaj është çështje shtetit. Dhe këtu hynë, pra këtu vjen qeveria pasaj. Sepse marrëveshja është nënshkruar e para, të thash, në përmjet këshillit ministrëve, në të kohë kryeministër Fatosnan. Po, ama e thoni që është votuar në parlament. Po, në përmjet këshillit ministrëve. Pra, kjo do jetë e njëta skem? Po, e njëta gjë, pra, në qofë se sot, kryeministër Edi Rama, thot, oke, atërë, unë do marë 5 ekspertë, Ilir Kullën, Yllin, Sokolin e tjere tjere, dhe do t'i themë ekspertëve. Ju lutem, pajtojnë edhe bektashianët që ju jeni ekspert pavarur, pra që se keni me të fut me asë një rëspal, asë tjetë rëspal, ne kemi rënë dakord që këta të bëjmë disa ndryshime marveshjes egzistuse, që s'ka nevoj fare që kështë futë është kushtetut, sepse kushtetuta... Pa ju toni që kushtetuta... Ju toni që kushtetuta... Neni djeti kushtetutës... Por neni djeti e detyron shtetin bëjnë marveshjes... Po sigurisht, më sigurisht është shkruan kushtetut, dhe kjo është kushtetuta me mirë që ne kemi patur, edhe e kanë kalu të dyja qeverit, dhe qeveria socialista dhe qeveria demokratike me kryeministër Berishën.
Nëse ata thonë, mlidhet grupi ekspertëve dhe i çon kryeministit një kujdun se si organizojnë ata për shkakun. I çon një draft dhe i thotë, o zotë, ky është drafti. Ti bie dakord me këshillin e ministrëve në kabinetin tënd? Po. Ti bashkia fetare bie dakord me këtë? Po. Atëherë, cilat janë drejtat dhe detyrimet? Po. Dhe kjo kthehet në një punë avokatësh ku ekspertët mbarojnë punë dhe politika pastaj e merr këtë. Tani, pa shkuar. Okej, ylli këtu ka mendimin e tij, pastor ylli ka mendimin e tij dhe thot nuk ka asnjë problem. Dhe pastor Akil Pano thot ka problem. Pra, një sekundë, vetëm se duhet të pyes për këtë. Pra, a duhet konsultohen komunitetet e tjera fetare? Shika, nuk është detyrë që të konsultohen, por është mirë që të konsultohen. Pra, nuk e ka detyrë, por është mirë sepse ti do funksionosh në këtë kontekst ndërfetar. Dhe ti të duhet të dish cili është mendimi i tyre, cilat janë shqetësimet e tyre, cilat janë pyetjet e tyre, por nëse ne supozojmë që qeveria do të ruaj atë rregullin ligjin që ka për barazinë e komuniteteve dhe ky nuk preket, ne s'kemi frikë që do preket barazia e komuniteteve fetare, kështu që në këtë kuptim nuk e ka detyrë, por siç thatë ju për shembull, a e kishte detyrë kryeministri jon të konsultohej me forume të tjera përpara se ta shpallte në OKB? Sepse kam përshtypjen unë, detyrë ndoshta nuk e ka, por mirë do ishte. Kam përshtypjen janë dy aspekte. Njëri aspekt është mendojën fakti që ti shkon në New York dhe e deklaron. Okej, unë e kuptoj që ti e deklaron në New York. Kjo është politikë, është ska lidhje me çështjen. Por politika është perceptim, Ilir. Po kjo është politikë, pra, është problemi parlamentit i partive opozitare. Jo, është politikë. Jo, dakor. Zoti Rama nuk është kryetar i parlamentit. Është kryetar i branchit ekzekutiv, i qeverisë. Ne kemi. Dhe për veprimet që ai thotë duhet të ketë një minimum transparencë, them. Sokol, kjo minimalisht man kesh kuptime. Sokol, kjo është politikë. Aty këtu ka një aspekt që është politik, një aspekt që është debati publik, ka edhe një aspekt ligjor që duhet sqaruar. Ore, më të shpjegoni, pse i preket e drejta kushtetuese nëse ky zotëria thotë unë nuk do ta quaj më veten vush, por do ta quaj urdhri ungjillor. Ambasada botërore e ungjillorëve në Shqipëri. Është në drejtën e tij se si jo, vetëm. Jo, ka një ata ka, se çfarë thotë kushtetuta? Kushtetuta thotë funksionojnë në bazë të rregulloreve të veta, statuteve të veta, kanoneve të veta. Po, pa, gjëja që ne shohim. Po nëse është veten, pra, gjëra që ne shohim se a respektohet statuti? Jo vetëm kaq, po. A respektohet marrveshja këtu? Po. Ajo është diskutohet. Po si nuk mund të thuash ti? Por edhe tjetra, domethënë nuk është puna se vetëm e shpik emrin unë dhe them unë jam urdhri botror, ungjillor, kur nuk ka një realitet mrapa kësaj. Kjo është absurd. Kjo pastaj ka një realitet me bektashizmin. Tu vim tek pika 2. Ka një realitet e bektashizmit. Tu vim tek pika 2. Merituar këtë stav. Tani këtu vim tek pika 2. Tu vim tek pika 2 që është edhe pika më e rëndësishme. Po. Un kam marr edhe për shkak të eksperiencës, kam marrë si shembull urdhën e Maltës. Po. Pak njerëz dinë që ka 4 urdhë të Maltës. Ëh. Është urdhë ushtarak që ndodhet në Rom, i cili është një pallat dhe ka funksionet e një shteti me funksione diplomatike të tjera, dhe janë dhe 3 urdhra të tjera, janë të 3 urdhra ushtarak, vinë gjithë nga njëta familje. Vatikani ka vendosur mbështesin vetëm urdhën ushtarak bashkë me shtetin italian dhe i kanë dhënë këtë autonomi që ata janë me pasaporta diplomatike, kanë vila magistrale, po. Është një gjë unike në botë, po janë dhe urdhrat e tjera, të cilët disa shtete i mbështesin, pra. Disa shtete nuk i mbështesin. Pra, po edhe urdhrin sovran Maltës 60 shtete e njohin. Po sigurisht, të tjerët e kanë armik. Sigurisht. Pra, nëse ne jemi në pikën, nëse ne jemi sot në pikën që e quajmë urdhri sovran i bektashianëve botror. Botror. Etj. Shohim ato i merrin juristët me dokumentat juridike etj. Tani sa shtete do ta njohin dhe kush do lobojë për njohjen e këtij dhe a njihet. Ktu pastaj hyn ajo që ka bërë Rama në OKB. Edhe prandaj e ka hedhur atje. Prandaj edhe ka hedhur atje. Megjithatë unë mendoj, por më shumë se sa sokoj atë, vetëm që duhet të starimi me njerëz. Shikoj, më shumë se sa një shtet plus fetar, do të jetë shtet plus shqiptar. Jo, ky është një mini shtet shqiptar. Ne unë prandaj flas. Mësojmë prallë, ky është një mini shtet shqiptar. Unë prandaj flas. Ju përmendët Akilin. E di që Akili ka qenë shoku im i ekipit në peshngritje të Partizani. Ai duket më elegant. Ne po mirë më çështë tjetër. Ti dukesh si etaf. Ai duket më elegant. Ne kemi qenë, ne jemi në një vend vogël, njohim gjithë njëri tjetrin.
Ora, inshallah ka, shpresojmë që të ketë një vullnet të disa vendeve, mundësisht në Evropë, në Azi, në linjën e mesme, etj. Që ta njohim se për ne si shqiptar nuk është në një problem. Por nuk është se do vi Babamondi me Ferdinand Samardzhiun me ca të tjerë që rrin aty dhe do bëj grushtetin bulevardit. Se jo, kjo ideja, ideja është se unë jam dakord me atë që thoni ju se edhe sot themi temi kryeqyshata ka sovranitetin e vet, sigurisht ka rojet e veta, qorin territorin e vet, ka tokat e veta, ka temi ka tempullin e A ky është problemi se pasi problemi është pra ku ka drejt komuniteti musliman? Problemi është te pronat ka drejt komuniteti musliman, sepse ja këtu tash i shteti, nëse do të hyj kësaj gjëje me bektashianët, do të hyj dhe me basitë të tjera. Sepse basitë fetare janë pronarët më të mëdhenj të pronave në Shqipëri. Dhe nuk janë kthyer, shumica nuk janë kthyer. Po kjo nuk ka një argument i madh. Ka shumë lidhje ky argument ose ky projekt me pronat nuk ka. Jo, basia fetare që është edhe ajo në këto marrëdhënie me shtetin thotë, a po negocion ti marrveshën po? Takon dhe mund të rinë. Dakor. Po ta negocioj si çfarë do marrë status. Jo, më nuk do. As i intereson, nuk ke ashtu se e kanë statusin, ta thash. Ajo që intereson është sepse normalisht sot nëse kryegjyshata kthehet në një mini shtet, do t'i jepen dhe disa atribute ekonomike të tjera financiare. Gjë që më thotë. Jo, një sekondë, vetëm ka një gjë. Muam më than, po besoj që është e vërtet, që edhe po më thonin për kupolën se e kemi edhe në fotografi të tempullit të Bektashive, aty gati 30 apo 40% e fondeve janë dhënë nga shteti dhe sot që ne flasim. Pra, po shteti ju jep komunitetet fetare shqiptare, po, para. Apo për... ju mund ma konfirmoni se jo, po jo më ka gjen papara Shadi Shkreti i cili bash por më pak nga shkonte dhe kërkonte parë gjithçka ta bënte ato gjë të bukur që ka bërë aty dhe po në fakt ti mund ta dish më mirë zoti Kulla, po me sa di un komuniteti bektashian nuk ka marr fonde nga një shtet tjetër. Po dhe mund të ketë marrë s'kanë gjë të keqe më për çelë. Jo, jo, që të ketë një lidhje. Jo, le të themi nëse komuniteti musliman qendra botërore duke qenë këtu. Ta flasim troç. Komuniteti musliman sot ka një super xhami në qendër Tiranës, ndërtuar me paratë e shtetit turk. Po, nuk ka asnjë problem. Jo. Shumë mirë, gjithë është pa, kjo është vërtet. Dhe besoj që njëta gjë është edhe me katedralen katolike, dhe mendoj se ka një gjë të keq dhe katedrale ortodokse duhet të ndërtu me kontribute të shtetit grek. Po sigurisht se ne vinim po jo vetëm shtetit grek, po edhe të kishave të tjera, edhe kishave të tjera, po. Po ne vinim nga një izolim total, nga një ateizëm total. Me shumë bajmë që për shkakun kishat e para ortodokse në Korçë i ka financuar Greqia. Mitropolit. Jo, më i ka financuar biznesmeni, harrova tani se u bllokova. Biznesmeni nga më të njohurit ka ndruar jetë. Violini. Jo, pronari i Pierre Fort famshëm, nuk mund të mbien mendje. Antoni Athanas. Pra, Antoni Athanas, kishat e para të Korçës i ka financuar ai. Athanasi po. I ka financuar i para të vetë. Desha të them vetëm këtë që kurse Bektashit, Bektashit nuk kanë pas në janë vetëm kontributet e besimtarëve të tyre. Kryesisht. Por tu të them më të vegjël, ka pas dhe disa biznesmen që kanë mbështetur po. Është shqiptare. Mua kjo më pëlqen me Bektashizmin që duke qenë qendra botërore Bektashizmit në Shqipëri, na bën derën e shqiptarëve për të pasur diçka që bota mund ta eksplorojë. Më kupton? Dhe unë besoj një nga arsyet e Ramës për ta bërë këtë është eksakt që të kapi vëmendjen e Europës në një kontekst të tillë ku jemi tani, ku muslimanizmi është një nga çështjet kryesore të jo, është një situatë caktuar për shkak të situatës në mes, më kuptohet dhe ka vëmendjen duke thënë që shikoj, ne në Shqipëri kemi jetuar ja, këtu hyrën në një argument që i gabim. Atëherë vazhdojmë. Këtu hyrën një argument. Se kam thënë akoma cili është argumenti? Ja, këtu hyrën një gabim. Se ç'bën, se ç'ndodh me Islamin nëpër botë dhe çfarë revolucion është jo në Europë. Çfarë revolucion është ka? S'ka lidhje. Jo, në Europë thash, jo në Europë. S'ka lidhje. Ne nga ky kontekst ne nuk kemi fare lidhje, bektashianët nuk japin asnjë lloj kontributi më shumë ose më pak, do japin atë që kanë dhënë gjithmonë. Jo. Se kontributi më të madh japin ata të mëdhenj. Jo, argumenti im është ky. Jo ai. Rama bën atë që ka bërë gjithmonë, bën politikanë dhe gjen një gjë për të rregjuar vëmendjen dhe bravo qofshë të rrogjë edhe kësaj radhe më. Të po them. Do va faqja para një këtë. Tani kjo është çështje ti dhe ai është politikan, unë nuk do bëj zyrën e shtypit atij. Ktu flasim për një tjetër. Dakor, po vetëm kur thua Albania is planning a new Muslim state inside its capital. Tash kjo është ne dimë që muslimanët shqiptarë të moderuar. Tani po ti kur ja thu një audiencë ndërkombëtare këtu po planifikon një shtet musliman. Ta ndërkohë që edhe musliman tamam nuk është, pra është
e ka lidhje sigurisht historike dhe religjioze, po flasim për sepse kushtetuta e një entitet mbetet. Pra, nuk ma le që ta tregoj cili është argumenti. Vim. Po. Meqë ti përmend historinë. Po. Kush është kryetari i parë i një qeverie shqiptare ashtu pas suverenitetit që ishte autonome të qeverisë Prizrenit? Ashtu Byrfrashi. Po. Ai ishte Bektashian. Po. Po, po, s'ka një... Në rënjë tonë! Po, pra... Si po mojmë në rënjë tonë? Tamam, tamam. Pra ndaj u them që bektashizmi, duke pasur qendrën e ti botrore në Shqipëri, për ne është një mënyrë për të treguar bashkjetesën që ne kemi pas në Shqipëri me muslimanizmin në përgjithsi, dhe që Europa ta shof më me dashamirësi në përgjithsi muslimanizmin, Vetëm ka e problem, pastor. Unë jam shumë dakord me të që thonë ju dhe me atë që tha Iliri, dhe faktin pse Rama e tha atë në New York dhe pse e amplifikoi shumë më tepër se e tha në kupolën e pushtetit botror, që ishte asamblea e përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Ku pita dhe diskutohet për kë, për gazën, për konfliktin. Nuk e tha pa dashje. Patjetër që jo. Patjetër që jo dhe jo, dhe unë them bile mendoj unë, patjetër jo dhe i padakordsuar me partnerët, mendimi im. Por kur themi botës, i vjen gjithë kjo zhurmë e madhe nga Shqipëria, kur tonë përprit, kur vetë ta që kanë një harmoni fetare, mendojnë që kjo gjoja, se shikojnë reagimet, se është të që kur flasin gazetarë, opinionistë, apo politikanë, po kur flasin drejtus kultesh fetare, pritin sekund, se e të pritin sekund, pra muslimanët që janë shumisë në këtë vënd, kërkërë dhe tyre, po flasin me një gjutë saktuar, po reagojnë me një gjutë saktuar, dhe këtu pasaj futemi të një teritor të minuar, sepse këtu flasim, çfarë ndikimi apo çfarë elemente subversive ndikojnë në këtë reagim që po ndodh? Ka, se sigurisht u ka, për shembull, po marr protestën që u bë para komunitetit. Protesta që u bë para komunitetit, ditën që komunitet, jo, po ja një sekond, si shikon se këtu pastaj futemi te fake news-i. Në protest shumica, ja po të shikosh, shikojni pak parullat, sepse nga shumë gazetarët u njoftua që ishte protest kundër shtetit të ri Bektashi. Lexoj pak. Vetëm protest kundër Bektashian? Ska lidhje. Lexoj pak. Nuk, jo, po lexoj pak. Protest kundër Gülenistëve. Një dhe protest pro Palestinës 2. Pra protest kundër Izraelit. Dhe temi kundër qëndrimit Izraelit. Temi tyre, dhe më dhe, ata kanë drejt protestuar dhe kanë protestuar. Shikoni se reagojnë shoqa. Pra nuk është një... Leta themi troqë. Nuk është se kanë dalë dhe kam shtetë komunitetin këta problem. Ajë sa kanë qënë, nuk po them që nuk po e hyjë numre, kanë qënë shumë apo pak. Por këta që kanë qënë, unë nuk shikoj që ata të kemë protestu për shtetin e Ripetër. Asim, shiko, Sokol, një nga... Pra le temi, këtu pas taj ngrejë unë grejë për pytjen. Tani, kush po interesohet? Petula Gülen, pengmarsi, këmëshës. Unë se kam, se kisha parë më përpara. Po, pra ti je kundër KMSH-s me këtë, këto janë kundër KMSH-s. Po, pra kundër KMSH-s, të po them, edhe pengmarës mund tjetë, edhe ata janë qytetarë, kanë drejtë protestojë. Jo, mirë, tu ka vetëm, një problem që duhet të sqaruar njëherë për gjithmonë. Po. Kush thotë që këtu është prekur kushtetuta? Duhet shkoj të lexoj kushtetutën dhe pastaj të flasim. Duhet shkoj të lexoj ligjet, këtu flasin dhe bëjnë, un kam dëgjuar gjithë ditë, dhe bëjnë bla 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 bla, të gjithë ata njerëz që nuk dinë, nuk kanë dietë minimale në raport me këtë gjë. Dhe të bëjmë propagandë për nacionalizmin, për patriotizmin, dhe harrojnë që këta bektashanët janë ndër ata që kanë dhënë më shumë se tjerët për krimin e shtetit shqiptar. Prandaj tash kush ka qenë kryetari i parë i një qeverie shqiptare? Tani, në kohën që jemi sot, a ka nevojë për transparencë e drejtë? Ka nevojë për transparencë totale. Mendoj unë se nuk do të ishte për kaq zhurmë. A duhet folë zoti Rama nga New Yorku? Deri sa a duhet ta bëj Rama vetëm me kujtun dy zonë ministra, një ministër e tjerë? Duke të thënë unë kam votat të kalojë e tjerë për shështë e ti, po unë në që dërë shmanë nga arogancën. A duhet këtë një... Dërë ekspertë. A duhet këtë një konsultirë publik edhe në... Për këtë të flasin pjesë të dytë, mirë pas publicitetit për formë për pak, se si mund të realizohet. Pra, tu kemi njerës të fesë, kemi dhe njerës të ligjit, njerës që janë marë, në besu që zotë i kula është, nuk e nga ta ka, për shkaj pamja e faktit dhe funksionëve që a i ka kryer, dhe faktin që a i që një sëndarë këtyre marrëveshjeve, si shtot dhe i, që në njënë i djerë, kushtetutës dhe tyre në shtetë që shpa lidi me bashkësit vetarë, një për tyre e njërë nga kushtetuta e në të tëtës, është për kërështë kërë i shatë bëdërorë për këtëshive. Por si mund të realizohet kjo, pa shkejtë kushtetutën, pa bërë referendum, dhe pa bërë zhurmë të panevojshme, për këtë mirë pas publicitetit.
Lajmi që kryeministri Edi Rama zgjodhi ta nxjerrte përmes New York Times ngjalli më shumë kuriozitet në Tiranë sesa në Kombet e Bashkuara. Prej më shumë se 3 dekadash, emërtesa kryegjyshata botërore dhe interpretimi se ajo ishte qendra botërore e bektashinjve ngjallte mister. Një pjesë e mirë e popullsisë në Shqipëri ka së paku një lidhje fisnore me këtë sekt fetar. Jashtë, shqiptarët e kanë të vështirë t'ua shpjegojnë të huajve, por më shumë lidhje duket se ka me sufizmin, një sekt mitik në Azin Lindore, më shumë në Turqi. Por me nxjerrjen e lajmit dhe zhurmën në Tiranë, faqja në Wikipedia thuaj se është zhdukur dhe duket se ndërhyrja është e ditëve të fundit. Konfuzioni u shtua pasi në fjalën e tij të dielën përdori një tjetër term për shtetin e ri që po linte në zemër të Tiranës lindore. Në intervistën me New York Times, Zoti Rama përmendi termin urdhëri sovran i bektashinjve, por në sallën e Kombeve të Bashkuara ai foli për një shtet të mirëfillt. And this is our source of inspiration. Ky është burimi i frymëzimit tonë për të mbështetur transformimin e qendrës së urdhrit botror Bektashi në një shtet sovran brenda kryeqytetit tonë, Tiranës, si një qendër e re moderimi, tolerance e bashkëtesë të paqtë. Çështja e urdhrave sovran nuk është e panjohur. Më tipiku është urdhri sovran i Maltës, të cilit shteti italian i ka dhënë sovranitet në Rom, në Villa Magistrale. Ky urdhër, i cili daton që nga koha e kryqëzatave, me kalimin e shekujve u vendos në pronat e kalorësve dhe familjeve të tyre në Maltë e më pas në Rodos, duke marrë më pas edhe status diplomatik. Urdhri është një lidhje thellësisht fetare katolike me origjinë nga kryqëzatat që pushtonin Jeruzalemin, por edhe me lidhje të tjera të supozuara siç është lidhja e masonëve. Sot ky urdhër drejtohet nga një krye frat katolik dhe një bord administrativ. Urdhri sovran i Maltës njihet nga rreth 60 shtete të botës, por ka shumë shtete të tjera që janë në raporte armiqësore me të, edhe për shkak të çështjeve që lidhen me fen, historinë, por edhe pronat. Shqipëria hyn tek vendet që e njohën këtë urdhër që në vitin 1993 dhe selia e tij në Tiranë për shumë kohë ka qenë pranë Hotel Rogner. Njohja e një urdhri sovran të bektashinjve nuk do të ishte pra një praktikë e panjohur. Kryegjyshata është e ndërtuar në një pronë të vetën dhe, si çdo komunitet fetar, është e përjashtuar nga taksat. Kjo do hidhte poshtë çdo insinuat se ky veprim bëhet për interesa ekonomike, pasi kryegjyshata nuk ka nevojë për sovranitet, pasi ka probleme me pronat dhe as nuk i duhet të jetë shtet për të kërkuar leje ndërtimi në Tiranë. Për këtë, shembujt janë në Itali. Vatikani është jashtë juridiksionit të policisë italiane, por i bindet urbanistikës së Bashkisë së Romës. Një urdhër sovrani bektashinjve nuk do ishte as risi ekstra territorialiteti. Ai mund të jetë i përkohshëm si në Pretoria të Afrikës së Jugut në 1982-shin, kur kryeministri Peter Botha i dha ekstra territorialitet një dhome ku lindi princ Leka i dytë, në mënyrë që të respektohej rregulli monarkik që pasuesi i fronit shqiptar të linte në një tokë shqiptare. Ekstrateritorialiteti mund të jetë edhe i përhershëm. Villa Magistrale në Romë është pronë e urdhrit sovran të Maltës dhe aty Republika Italiane i ka dhënë këtij urdhri sovranitet të përhershëm. Vatikani, por edhe Meka, janë territore ku Italia dhe Arabia Saudite nuk kanë kontroll dhe sovraniteti u është lënë entiteteve fetare, pikërisht ashtu si në rastin potencial të urdhrit sovran të bektashinjve. Sovraniteti i kufizuar në një territor tashmë privat të sekteve apo religjioneve është një fenomen edhe më normal. Kisha katolike i fali bregut të Fildisht katedralen e madhe të diocezës së Shënmërisë në kryeqytetin Yamoussoukro, pasi e ndërtoi me paratë veta me kushtin që ajo të administrohet nga vëllazëria e palatinëve në sekt priftërinsh katolik. Aty nuk futet dot policia e bregut të Fildisht, pasi është juridiksion i Vatikanit, një lloj si te bazilika e Shën Pietrit në Rom. Liechtensteini është rasti tjetër atipik i një monarkie absolute, ku princi vendos edhe heq edhe gjykatësit,
e ku praktikisht zbatohet e vetmja diktaturë legale në zemër të Bashkimit Evropian, ku vota e femrave u lejua vetëm në vitin 1984. Por a do të jetë urdhri sovran i Bektashinjve një shteti mirëfillt? Vet Bektashinjt e sqaruan këtë. Si end shpirtëror, shtetësia në shtetin e ri sovran të urdhrit Bektashi do të kufizohet vetëm tek antarët e klerit dhe individët e angazhuar në administrimin e shtetit. Qeveria e shtetit do të udhëqet nga udhëqia shpirtërore e urdhrit me kryegjyshin Dede Baba dhe një këshill që do të mbikëqyrë funksionet fetare dhe administrative. Ndryshe nga sa është aluduar në media, shteti i ri nuk do të ketë asnjë synim tjetër veç udhëqjes shpirtërore. Por punët i ngatërroi pa kryeministri, kur në fjalën e tij në OKB foli për një shtet të mirëfillt në zemër të Tiranës. Një gjë e tillë do të binte në kundërshtim me pushtetutën, e cila i jep sovranitet të plot shtetit shqiptar në gjithë territorin e tij, përveç marrëveshjeve të garantuara nga Konventa e Gjenevës për përfaqësitë diplomatike. A mund të jetë e tillë një prom private e kryegjyshata botërore e Bektashinjve? Dirkullën dhe me Ylli Doçin për të folur për pikërisht për edhe për këtë material, duket që modele ka pastora, është modeli urdhri sovran të Maltës, i cili ka ngjashmëri në sensin e administrimit gjithas, mbrëmje pronë vet, i është dhënë sovranitet, kam pasaportat e veta, kam përshtypur dhe Iliri do e ketë në një xhep. E kam pas. Dhe ç'a, do të thotë, nuk kërcënon asgjë. Nuk ç'a ata janë dhe katolikë, pra në sensin me botën islame, me edhe po dhe me vendet saktuara, por kjo është veçantia, nuk kanë marrëdhënie, nuk i kanë marrëdhënie të shkëlqyera. Kjo është veçantia shqiptare. Kurse Bektashit janë, nëse ne do kishim Bektashin, do të ishte i pari shtet që ka, i pari shtet në Europë që ka një entitet të tillë musliman që nënkupton një marrëdhënie harmonike. Pra, në Europë nuk ka tjetër. Kjo do ta bënte Shqipërinë të evidentojë dhe të është evidentuar më vonë. Po kjo do ta, kjo do të jepte, shikoj, është më thjesht se kjo hyrën politik. Po. Është më thjesht këtu. Po, është e politika. Tu janë dy palë. Faktikisht çështje politike. Tu janë dy palë që duan të bëjnë një marrëveshje. Po. Thjesht janë dy palë që duan të bëjnë një marrëveshje. Kjo rrjedh nga kushtetuta, nga 90 i kushtetutës. Këtë kushtetutë kanë votuar shqiptarët dhe do shkojnë ta rinegocojnë. Ka dy mënyra, o kryeministri ia jep ministrit të drejtësisë, pa çka se u mendoj që ministri i drejtësisë nga këto se ka mik. Në këto muhabete nuk kupton shumë, domethënë. Edhe un kam një ndëmbinë me. Po. Edhe ka dhe një komunitet kështu që janë që ndjen veten si njerëz trendy etj që këta janë gati gjithë ateist. Mirë është të shmangësh ta, e mirë ai është ai të krijoj një grup ekspertësh, një bord e qoftë edhe fillimisht këshillimor. Mos e trego sekretet tu, trego. Jo, vetëm në modelin si u bë kur valla, si bëhet, si bëhet. Si e bëri dhe Berisha po duam, që u bë kur. Ai ka lidhë marrëdhënie diplomatike Berisha me urdhën sovran të Maltës. Po sigurisht po. Okej. Dhe vim si e bëri atëre Berisha kur ishte kryeministër, që e bëri marrëveshje me tre bashkitë të tjera fetare, pasi i ka un kryetar kultesh, krijoi një grup ekspertësh dhe pastaj e çoi qeverisë, ata e kaluan dhe votuan parlament. Këtu tani, unë po t'jem vënd të ramës, them, oke, okay, unë jam politika e sotë dhe këtu. Bashkë me basin fetare për cilën po flasim, do zjedhim një grup 6, 7, 8, këtë unë 5, sa do jenë ekspertës, të cilët nuk e se do kene një këshu daljën e tjerë, thjesht do bëj një material për cilët do bindë akord të dyja palet, pra do rishikojnë këtë marrëveshjen ekzistuese, do gjenë një format kur t'jen gati, atëre kjo gjë do t'jepet publikut për konsultim, sigurisht ose BE-s nëse do duam, Bashkimit Evropian. Bashkimi Evropian reagoi dje dhe tha, skemi tha në një moment. Pra, atyre aktorëve partisë fetare ata i rregullojnë marrëdhënien me kushtetutën. Atyre aktorëve me cilët rrim aty, sepse kjo pastaj do duhet, nëse nëse pas nesër një pal politike e çon gjykat kushtetuese marrëveshjen e tjerë, kjo është histori në vetë që është gjykat e vet. Ky është procesi, është iteri. Në këtë moment, atëre kryetari i Këshillit Ministrave. Do ishte shumë interesante që zoti Meta shkonte ta çonte gjykatë kushtetuese. Kryetari i Këshillit Ministrave e merr se edhe zoti Meta ka qenë kryeminist. Po është drejt tash. Ka firmosur atëherë këto objektet fetare, këto xhamite, kishat e tjera që ne bëka qenë i pari atëherë, domethënë. Kështu që këto mundi dalin argumente kundër për këtë. Dhe vim në pikën ku jemi, qeveria e çon në kuvend nëse janë votat
71 vota, e voton kuvendi, nëse në një është dakord. A mundem të bëjmë një pyetje? E çon gjykatë kushtetuese dhe gjëra kanë mbaruar. Bëj, mund bëj një pyetje, un kam vetëm një pyetje nisur nga tash un deri më bë detyra ime është të bëj të marr opinionet e tjerëve të sjell këtu. Është një gjë procesi i njohjes së një shteti. Dhe mendoj unë është një çështje pak më ndryshe njoja e një shteti brenda territorit tënd kushtetues. A jam dakord me ty? Apo jo. Ktu pastaj hyn diplomacia, pasi ti ke bërë marrveshjen, se zëm se e bën marrveshjen dhe quhetëm edhe shteti shteti sovran Bektashi e tjerë të vëmendur. Jo, në radhë parë me veten tënde. Veten tënde ti e rregullon me marrveshjen që ke. Po jo, po bësh, shikoj çfarë them, është nuk po them se ti do të njohësh urdhën sovran Maltës, si është Vila Magistrale në Rom. Në qendrën e Romës. Ti do të njohësh një shtet, një territor tonit që është pavarësisht është pronë e kryegjyqësatës. Po ekziston, është pjesë e territorit të kushtetues Shqipërisë. Po, është ekziston edhe nuk do ikë si pjesë e territorit. Po jo, e jep, po dakord. Dhe nuk do ketë kontradikt. Nuk është me jo. Nuk ka lidhje aty, është ai, ti do ta quash aty, është ai. Pra, themun, prandaj themun kur flitet për çfarë sot çalloj sovraniteti flit. Ora mfal, lega zot. Ka sovranitet gjithë tokën e nën tokë. Entorën. Legën e vogël. Si e quajmë ne si themim, shkojmë te pallati mbretëror. Pallati mbretëror, po. Po, më rregull. Po ne qymë pallatin mbretëror. Edhe lekës i kemi dhënë titullin princ, e respektojmë, vënë në protokoll shtetit. A kemi ne jo. Mbretëri? Jo, po e kemi. Bile e kemi pas në punës shtetit republikan. Po, ka qenë kështetari presidentit. Kështetari presidentit, kështetari i misit jashtë të bërë. Pra, nëse mund në ndimosh, është... Pra, mënyra se si po fletë, shumë e thjeshtë e qartë në kuptimin juridik. Ajo që duam të kuptojmë ne populli më gjerësisht është, a do preket sovraniteti shtetëror? Jo. A do preket harmonia ndërfetare, barazia, kjo është ideja, barazia. Ti pra do ta negociosh të marrveshjat, ajo marrveshja, po pra, po, duhet vinë ekspert. Nuk mund të negociohet, nuk ka kuptim të negociohet një marrveshje që thyn ligje të tjera. Po pra këtë po them, tek ai grupi do kesh edhe 6, 7, 8, ku diun sa do jenë, do kesh pra, jurist një rik. Kjo është ideja. Të cilët do marrin pikërisht do unë nuk marr përsipër të bëj ty interpretimin juridik se nuk është profesioni im. Le të fushë kryeministri dy konstitucionalist ose juridik. Jo, sepse ajo që po thotë pastor Ylli është ne për shembull, le të themi ne po jemi dakord tek ana shpirtërore, jemi dakord tek fakti që ata janë ata edhe po bën shtet vetë prapë janë shqiptar, jemi dakord te fakti që sigurisht nuk rrezikojnë harmoninë fetare, etj. Barazinë e komuniteteve. Këto pastaj kjo është një pikë. Po ky është diskutimi. Unë nuk isha dakord se kërcënohet barazia. Po unë nuk besoj se kërcënohet. Po dikush tjetër ama beson, ama duhet ta sqarosh. Kjo duhet sqaruar. Mua e vetmja pikë që unë e shoh të diskutueshme dhe që sigurisht kjo do të jetë nëse marrveshja arrihet, edhe nëse votohet parlamenti si do të votohet më shumë i thjeshtë. Shumë i thjeshtë, marrveshja 71. Me 71 vota. Po ashtu janë votuar dhe marrveshjet e tjera. I bie që dikush që do shkojë ta kontestojë. Madje në marrveshje është shkruar që marrveshja ndryshon me konsensus të dyja palëve. Të dyja palëve. Por ideja është dikush që do ta çojë në gjykatë kushtetuese dhe mund të ta kontestojë, do të përdorë gjithmonë themi nenin 1 apo nenin 10 kushtetuese si kuptimet për sovranitetin e territorit shqiptar. Dhe në këtë moment ai do thotë, "Dakor, nuk po themi mos ta njohësh si shtet, një si shtet, po ama ti po i jep një copë të territorit tonë." Mirë, pavarësisht se ata janë pronar, po janë pronar mbas ligjeve të shtetit shqiptar. Po ky nuk kuptohet. Ata janë pronarë të atyre trojë para se të krijohej shteti shqiptar, si do të ishte. Dhe nuk kërcënohet shteti shqiptar. Basit vetare kanë dhënë pronë shteti shqiptar. Pa vi mirë tek çështja e urdhit Maltës. Ata përmendën ku ka qenë zyra e urdhit Maltës, ka qenë tek te Rogneri. Dhe ata e kanë pas me qira. Ama në bazë ligjeve diplomatike. Po, marrveshje me Konventën e Gjenevës, ata është territor. Po, ti nuk futesh. Ekstra territor, ti nuk futesh. Çka ka bë? Ka vjedh territorin e Rogneri ai? Po mund të bëjmë banalitet. Po njësoj janë ambasadat e huaja. Në mënyrë shumë teknike. Njësoj janë ambasadat e huaja. Tu çështja është, a ke vullnet, a s'ke vullnet? Ah, bravo. Dhe pastaj, a do ta njohin këtë shtet apo s'do ta njohin? Se ndoshta se njohin këtë shtet dhe ne kemi bërë vetëm një figurë. Ju si mendoni, për shembull ka pasur disa reagime jo fort buta edhe nga Maqedonia e Veriut dhe nga Kosova. Shumicën e rasteve. Tani në Maqedoninë e Veriut ekziston një në Tetov, një teqe e madhe që quhet Arabati i Tetovës, që është shumë e bukur, në të cilën ka pas gjithmonë një betejë sepse këto komunitete të tjera, pra shqiptar me shqiptar, pa maqedon aty, kanë shku i kanë marrë pronat, i kanë ashtu si gjithmonë jemi të qytetëve vetes, po. Dhe tani ti këtu
Nuk e se ke bërë në jeshtu, ti thjesht ke bërë që të dyja palët shkojnë te Maqedona, se të pasaj ti thonë, ndimo mua dhe mos ndimo mua, kundra njëri tjetërit. Vim në Kosovë, në Kosovë ka disa tarikate, nuk janë vetëm Bektashin, janë edhe Kadrin, si që ka dhe në Shqipëri e tjerë. Tani, nëse në rastin e njohjes pra të urdhit Bektashian, të autoritetet juridik të urdhit Bektashian, ti i jep një kartë më shumë Kosovës në forcimin e shtetit, në rastin e paketës atisari, që i ke dhënë ekstrateritorialitet kishës ortodokse, ti i ke dhënë ekstrateritorialitet dikujt i cili nuk do fare ta njohë Kosovën. Jo, vetëm kaj, për që ke qenë luftë, dhe para, dhe se para që nga drejtuesve të vendosjes kishte reaguar dhe kështu. Po besoj që se kuptojnë ato. Jo, kam përshtymin që ata nuk kuptojnë çfarë bëjnë vetë. Merren më shumë me ne, po ndërkohë qeveria Kosovës me vendim saj në fillim të vitit i fali disa hektar tokë. Dhe mirë bëri se i takoi. Dakor, se i takoi mbas marrëveshjes që kanë arritur vetë. Po ideja është që ja ka dhënë serbit. Po s'ka lidhje. Jo, nuk e duam ta interpretojmë në gjuhë që thon ata. Ja kanë dhënë serbit. Ore, shiko, çështja është. Ndërkohë ankohen pse qeveria e Shqipërisë mendon japi liçë tokën e kanë të vetën, nuk e kanë të japin status tjetër. Si Kosovë dhe në Shqipëri, flasin shpesh për çështjet fetare, njerëz që as nuk e kuptojnë çështjet fetare. Dhe i duket, domethënë ata nuk e kuptojnë që një pjesë e tyre, si një pjesë e kupton dhe janë njerëz serioz, edhe në vendvendosje ka njerëz shumë serioz dhe te partitë e tjera dhe njerëz pa parti dhe e kuptojnë që nuk ka të ardhmën e shtetit Kosovës pa kishën ortodokse brenda, e cila me gjitha ato gjërat që ka edhe kisha ortodokse jonë që kemi pas në, sa probleme kemi pas me grekët, se njohim shtetin shqiptare. Jo, dhe më e bura, këta që përtasin sot, kanë një 30 vjetë që nuk flasin për Anastasin. Po, dhe... Dhe ku e pse e harru Anastasin? Dhe e harru në autoqefalin? Dhe është negociuar autoqefalia shqiptare nga Kongresi Beratit në 22-shin, deri në 39-ën, nga qeveria e Zogut me Turqin, pra me Patriarkan e Stambollit, për t'i dhënë pavarësin. Nuk duhet shumë, mjafton të lexojmë letrat, dokumentat, ligjet, historinë dhe dalim në përfundimin. Do më thënë që thua që rreziku i madh se do na pushtoj babamundit. Ndërkohë që kryepeshkopi Anastas po bëhet 100 vjeç Tiranë. Edhe u bëf 110 po të. 110, patjetër, patjetër. Unë besoj që Iliri mund të na ndihmoj për të ulur shqetësimin e një përplasje ndërkomunitare, sidomos midis myslimanëve dhe bektashive. E pam protestën, pastor. Atë, kam pasur përplasje mes vetë, mes komunitetit të tjerë. Atëherë, unë kam një kritik për kryeministin në raport me këtë gjë. Në kohën time, qeveria Nano e reformoi komplet dhe bëri antar kryetarin e Komitetit Shtetëror për Kultet, duhet kujtoj, dhe bëri antar qeveria. I dha target. Atë duhet ishte, në fakt. Sot, unë as nuk e di më kush është pasardhësi im pas 50 vjetësh. E vërtetë. Dhe nuk dihet se ku është ajo zyra, s'ka asnjë rol. E vërtet. Pra edhe nëse është s'ka asnjë rol, po. Pra një nga gjërat që duhet bëj kryeministri është që ore se ky është një problem real në Shqipëri. Sidomos tani që po merr seriozisht me këto çështje, po një shtet sovran, po fetar, ama është shtet fetar. Sigurisht, po. Siç është ai uri vetë. Sepse çështja e bashkëtesës së Shqipërisë dhe çështja e problematikave që kanë besimet fetare në Shqipëri, është një çështje shumë e rëndësishme. Në një shtet normal duhet të kishte ministër që merret me këtë. Ne kemi fat që kemi Këshillin Ndërfetar Shqiptar, nuk ka në botë, unë nuk di të ketë vetë tjetër në botë, ti mund ta dish, ku kryetarët aktiv, do më thonë, ata që janë zyrtarisht kryetarë, jo thjesht njërës dashamirës që duan të kemi Ndërfetar. Edhe jo është bërë në të konë, edhe jo është bërë në të konë. Kjo është e jashtë zakonshme. Në konë e qeverisë Nano. Jashtë zakonshme. Ne në shkruam, besojt kujtojt, kam qenë unë kryetari kulteve tek Rogneri, deklaratën e angazhimeve për bashta, është akoma ajo fotografi që qarkullon që janë ata të katër krerët e bashkisë. Dhe kjo duhet të ruhet. Të cilët jeton vetëm një njeri. Dhe kjo duhet të ruhet. Jo vetëm duhet të ruhetur, por edhe duhet pasuruar. Po ne nuk mund trajtojmë babamundin për një ditë se kemi hallin se mbas 6 muajsh janë zgjedhjet dhe po merr votat e Bektashian dhe Rama, që kam dyshimin e mia nëse do votoj Ramën apo jo. Edhe ne trajtojmë babamondin si armik të shtetit, së shtu. Ramo se votojnë, po, dhe Ilirin, po, reagoj ka i shumë, do e mendojnë shumë. Nuk po temë të bëjnë, votojnë këtë dune, kupton? Se edhe Trobojanët, Dervish Lushën, kam pasi ka që përta që, kupton? Prokupimi... Prokupimi im, profesor, është që të mos të cënohet ajo dinamik harmonike që ekziston në Shqipëri, dhe shenja shumë shqetsuse për mu e acarimit të komunitetit musliman për kundër
ta saksojmë. Këti më shqetson. E drejtuesve të komunitetit. Po nuk jam i sigurt. Jo, nuk jam dhe unë i sigurt, po nga anëtje nuk jam dhe i sigurt që muslimanët shqiptar mendojnë ashtu si që mendojnë. Ndjesi po e them të dhe unë bujarën e kam mikë, po mendojnë deklaratat e kreve. Deklaratat e kreve duhet ishën të matur, mendoj unë nuk kam as kushtet të japë këshilë. Por mendoj që duhet ishën të matura, si që janë të matur reagimet e komunitetit katolik dhe komunitetit ortodoks, të anë, okej, ta shikojmë që ashtë, ta shikojmë që ashtë. Edhe komuniteti ungjillor ka dalë me një deklarat dhe ke thënë të shofim se si përkuvizohet kjo dhe ne do të japim përgjë. Por nuk janë a priori kunder. Akili ishte kunder. Akili nuk është në kryesinë e komunitetit. Akili nuk u zgjodh kryetar. Ka folë si kryetari kështë mundar të përdo së tonë. A i ka folë, nuk e di, për politikën nuk e di, po nuk është... Si federata për shëngëtjës nuk ka fërë. Por kryetari aktuali... Akil përstezëm e kemi misor, e kemi misor. Kryetari aktuali i ungjillorve ka dalë me një deklaratë për ne, që ne të presim njërë, nuk të marim veshashtë. Pra, kjo duhet shmangur në mënyrë absolutë. Kjo është shumë e rëndësishme për mu, dhe unë besoj që kryeministri jonë duhet të tërheq propozimin nëse kërcenohet harmonia dhe... Por ju vetë nuk e besoni që... Unë me në që zduhet, nuk ka nevoj të eksistoj një konflikt, sepse nuk pocënohet barazia e komuniteteve. Ata thjesht kanë një qendër ndërkomtare, e cila po evidentohet në këtë mënyrë, nuk ka asë një befasi për mu, për kundrazi, unë e kam pritur që kjo të evidentohet, sepse e bën Shqiprin faktor interesant. Kurse unë them që kjo tregoj që ka element akoma cilët tentojnë të hedhin zjarë, të hedhin benzin, për fatë mirë me një zjarë që nuk eksiston, pasi unë mendoj që shqiptarët vetë ka një harmoni kaqë të gjotë me njëri tjetin. Ne prishemi për gjëra tjerë, për një vijuj, po për fenë jo. Shqyqyrë që s'kanë qenë pasit fetare si partit politikës. Po e vërtet është, dhe e vërtet është, prandaj ata duhet të regojnë të kujdesme dhe të presin, edhe nëse politikanë nëzitojnë, pra edhe nëse të ramë nëzitojnë, kërët e bashkësive fetare duhet të jenë ata që të bëjnë thire për vetë përmbajti. Ilirë, të falindrojë shumë në shumë në program. Yli, unë mendoj që duhet tjetë, nëse në grenë rama një këshilë, duhet tjetë zoti Kulla tje pa ti. Aje ka ekspertizë në durë. Ka ekspertizë në durë edhe them me seriozitet, kryeministri i qeverisë që duhet që në veprime e tila të marrë njerëzit e durë që flasin për këtë punë kaqë. Nuk jam unë, unë thjeshtë di ato që them ato që di, po ka tjerë që kanë bërë dhe kanë kontribuar dhe është mirë që në rastet tila, këtë kontribut të avim në funksion të shtetit e qeverisë dhe i devet mirë që ato mund të jenë, po që her pas ere mund të marrin përkeq dijet pse dhe kërësisht zakonisht vetëm për arsye politike. Pastori dhe doshi, falimderit që kënaqësi të kështë në program, Ilira thash, falimderit, për që duke emë sërish, rrisori këthe e sërish të hënën nora 8, dhe atere nga mësokët bala, natë një mirë. Kjo barazi e komuniteteve nuk cënohet nga ky propozim, sepse bëhet fjalë për dimensionin botëror si qendër ndërkombëtare e bektashizmit. Këtu ka një aspekt që është politik, një aspekt që është debati publik, ka dhe një aspekt ligjor që duhet sqaruar. Nga këndvështrimi i muslimanëve, bektashizmi është një derivat i tyre. Po këtë e ka zgjidhur kushtetuta jonë. Kushtetuta jonë një 4 basi fetare, plus ju që janë basi e 5 fetare, dhe ku mbyllet kjo argument. Këtu nuk po shkelet kushtetuta, këtu shkelet kushtetuta kur nuk ja jepë, se kjo është marrëveshje kushtetuse. Është shqiptare, mua kjo më pëlqen me bektashizmin, që duke qenë qendra botërore bektashizmin në Shqipëri, na bën derën e shqiptarve për të pasur diçka që bota mund të eksploroj. Shpresojmë që të ketë një vullnet të disa vëndeve, mundësish në Evropë, në Azi, në linjën e mesme tjere, që ta njojnë, nuk e se do vi babamondi me Ferdinand Samardzijune, me ca tjere që rinë aty dhe do bëj grushtetin bulevardë.